Gjendja shpirtërore dhe sociale fillon të rëndohet edhe më shumë, kur kuptojnë se kufiri do të bie në kuzhinën e shtëpisë së tyre. Kufiri si sinonim i situatës aktuale në vend, është tema bazë e shfaqjes Shtëpia në Kufi, që pritet të inskenohet për herë të parë në skenën e teatrit të Mitrovicës. Provat e shfaqjes me tekst të dramaturgut polak Slavimir Mrożek janë duke u drejtuar nga regjisori Ekrem Sopi, i cili e konsideron këtë tekst si një analogji për jetën e qytetarëve Mitrovicës. Regjisori Sopi shtoi se intrigat dhe probleme tragjike të një familje të rëndomt. Aktorët në këtë shfaqje do t'i bartin ato te publiku përmes frymës komike. Për herë të parë që punoj në Mitrovicë, edhe më ka intrigu teksti, Shtëpia në Kufi, më ka intrigu që Mitrovicë për arsye se është një analogji shumë e mirë me Mitrovicën, për arsye se këtu kemë problemet natyrës tillë dhe funksionon mirë shumë. E lidhë se një familjes rëndomt, në këtë rast shqiptar, aja aludon, na nuk përmenim ashtu, po aludon në problemin eksakt të Mitrovicë, një familjes të rëndomt shqiptare i bje kufiri në kuzhinë. Pasta jetë e tyre, me gjitha hallet kufitare, ku do të kemë probleme me ushqim, do të funksionoj për me pasaport. Një pjesë jo vitale, kësaj shoshërie pajiset me pasaportat diplomatike, derisa pjesa tjetër e pagun faturën. Është pra një analogji e mirë me jetën tonë. Unë, kreqin o bëje, i këtë syza kreqë, a e pove u të. Aktorët e angazhuar në këtë shfaqje janë Gramoz Malaj, Egzona Salihu, Ardiana Recepi, Artan Hetemi, Mirsat Ferati, Mehmet Preteni, si dhe në rolin kryesor do të luaj Fatmir Haliti. Kjo është bashkëpunimi i parë që e kam me ekin, edhe roli i parë që jëmë të luajtë në teatrët Mitrovicës, ku kam linë në qytetë. Ne kam një rolin e plakët, faktik është një babë që kam e talon kohën e kalume dhe mirët me problemet e djalit dhe të nusës djalit, me problemet që i kanë ata dy. Shfaqen një natë të mundu me ba një farloj tragedie të një familje që i ndodhë diçka e papritën që i vjen kufini, ju vjen faktikisht në shpe që është pak absurde, edhe në tragedit të këtyne personajëve që ka i ndodhë këtyne, dalin situata komike që përqohen të publiku. Sa jam rina me mja dalë dërë në fund, ta nuk e dim vetët me këshyrë në fund rezultatin. Rolin im këtë shfaqje është rolin një grua. Faktikisht është një anvise që është e martuar i ka dy vajza edhe ndodhin situatat ndryshme në këtë shtëpi, ka probleme familjare, pas ta i shkon ajo pjesa kur bjen kufirin, kuzhinë e kësaj gruas. Rolim në këtë shfaqje është roli i fëmijës. Unë rolin ti me ndaj edhe me shoqën time. Unë kam kryer në kursin e aktrimit 3 nivele dhe pasaj kam bërë audicionin për këtë shfaqje dhe shumit që jam përzjedhër, sepse kjo është ndra ime. Adem Shitopotoku, i cilë është drejtor i teatrit të Mitrovicës, tregoj gjendjen në të cilën ndodhët ky teatr. Po ashtu, a i foli edhe për vonesën e premierës së shfaqjes. Ok, mirë është. Jemi ka përballemi me disa vështërsi që nuk janë vetëm në Mitrovicë, po janë nivel republike. Teatrët nuk e kanë komoditetin që fare ju nevojitet. Problem dhe të lashe është
pjesa e financave buxhetit, po kohë pas kohë po na lajmëruan edhe telashe shtesë, sepse ligjet në fuqi që janë të shtetit, ka njerë po din me ra në kundështin njona me tjetërën. Shtëpia në kufi do të shfaqet në mbrëmjen e 26 prillit në teatrin e Mitrovicës, e cila për shkak të problemeve me buxhetin synon që deri në fund të këtij viti të realizoj edhe një shfaqje premierë.